Të dashur miqe dashamirës, i nderuar Zoti Kryeministër, dita e sotme është për mua dita më e errët dhe e trishtuar e jetës. Po ndahem me njeriu me të cilin kalova një çerek shekulli jetë dhe me të cilin më lidhen, përveç dashurisë, shumë ëndra, shpresa e zhgënjimet përbashkëta. Sot është një nga ato ditë që unë nuk do të dëshiroja të jetoja kur. E tillë është kjo ditë edhe për fëmijët tanë, Sokolin, Etën dhe Klajdin. Këtu e një çerek shekulli më parë, unë një vajzë fare e re, me intuitën e moshës pafajshme, rash në dashuri me Fatosin. Atëherë sigurisht nuk e kuptoja pse, por tani e di. Kisha rënë në dashuri jo thjesht me Fatosin si person, por shumë më shumë se kaq. Kisha rënë në dashuri njëkohësisht edhe me vizionin e një Shqipërie ndryshe, komplet tjetër nga ajo që jetonim aso kohe. Të një Shqipërie që për herë më shumë lipsej të largohej me urgjencë nga tradita e saj shekullore e barbarisë, hakmarrjeve, liksive, primitivizmit, dhe të fitonte një kurs tjetër, civil, modern dhe europian. Dhe të gjitha këto do t'i gjeja tek Fatosi, gjë që më lejoni ta përsëris. Nuk e pata menduar me kaq qartësi atëherë. Me kalimin e kohës, ditë pas dite, unë pata fatin të zbuloja tek Fatosi vlera dhe cilësi që nuk janë aq të shpeshta në jetën tonë, aq më pak në jetën publike dhe politike. Për këtë arsye, e ndjej për detyrë publike dhe morale që disa cilësi të tijat, të cilat me mirënjohje të thellua them, besoj se i njohim të gjithë, por mbase, kur vjen një moment si ky, ja vlen të përmblidhen. Sepse Fatosi ishte shumë më tepër se sa një figurë publike. Shumë më tepër nga ato që janë thënë dhe do të thuhen në histori dhe nëpër media. Fatosi ishte i vërtet. Ai nuk dinte dhe nuk donte asnjëherë të shtirej. Ai nuk merrte poza. E urrente populizmin. Ai bënte atë që besonte dhe besonte tek ajo që bënte. Sepse ai besonte me shpirt në vlerat europiane. Fatosi ishte në veritës ndaj banalitetit, servilizmit dhe pavësisë. Siç e ka thënë vetë, ai eci mes baltës së politikës pa u bërë pis prej saj. Fatosi nuk ishte një njeri i zakonshëm. Ai nuk bënte asgjë për gjysmë. As punën, as miqësinë, as dashurinë. Ai kishte një zemër të madhe, një zemër që dinte të falte, të mirë kuptonte dhe të donte me gjithë qenien e tij. Hakmarrja ishte një cilësi të cilën ai jo vetëm nuk e kishte, por nuk pranonte ta njihte. Më së miri, këtë e dëshmoi në periudhën kur e drejtoi qeverinë menjëherë pas burgimit pa drejtë, kur vendi ishte në prag të përplasjes më të madhe civile. Ishte sjellja e tij që rindërtoi atë që edhe pse nuk duket, është thelbi i jetës së një vendi. Paqja sociale. Në emër të saj, Fatosi solli një frymë të re, që e konsideronte jetën politike jo si përplasje, por si garë dhe konkurrencë, përplasje alternativash dhe jo luftë, por si marrëveshje dhe kompromis. Ishte i drejtë për drejtë.
ndonjëherë kokëfort dhe i vështirë, por gjithnjë i ndershëm me veten dhe të tjerët. Ai e donte këtë vend me gjithë shpirt. Dhe pavarësisht çmimit të lartë personal që ju desh të paguaj, nuk hoqi kurrë dorë nga përpjekja për ta parë Shqipërinë më të drejtë, më të begatë, më demokratike dhe mbi të gjitha, më njerëzore. Të tillë paraqitja i Shqipërinë edhe në takimet ndërkombëtare me burrat e shteteve, nga Washingtoni në Bruksel, Paris, Londër, Athinë, Stamboll e Gjetk, në takimet ku tingëlloi veç të tjerave edhe elokuenca e tij e njohur. Për të gjitha këto sot, me zdhimbje së thellë, kam një ndjenjë edhe më të lartë mirënjohje. Mirënjohje që pata fatin ta njihja. Mirënjohje që pata fatin të ecja krahti. Të qeshnim dhe të vuhanim bashk. Të jetonim. Dua t'i them edhe njerë publikisht, faleminderit Fatos. Faleminderit që më deshe dhe që më dhe mundësin të dua. Faleminderit që ishe ky që ishe. Faleminderit që edhe vetën tënde, të gjithën, pa kursim, për mua, për ne, për vendin tonë. Do të mbetesh për herë në kujtesën tonë, jo vetëm si burr shteti, por mbi të gjitha si njeriu ynë. U presh në paqen pranë Zotit. Ftoj